Për sa i përket kësaj që thot Bushati, unë them që ata duhen të rrezikuar vetëm nga pushteti i tretë në këtë vend, që është gjykata, që është drejtësia, po themi. Në qoftë se Bushat ata nuk janë të prekur nga drejtësia, unë them që ata do vazhdoj inercia, do vazhdoj ky lloj teatri të themin thonjza, pa asnjë problem. Ditën aman që do ketë një çështje banale të hapur serioze, unë aty jam kurioz të shoh këta njerëz do shkojnë si ciapi te kasapi, pra do shkojnë të bindur, apo do marrin masat të tjera ekstra politike, ekstra ligjore dhe ekstra elektorale. Kjo është ajo që do na bëjë të hymë ose në një epokë të re, ose do vazhdojmë në inerci. Kjo, për momentin jemi në inerci akoma. Nuk e mbyllim një epokë të re politike, do thoshte një kolegu jonë i vjetër që nuk del më në ekran. Që kishte test brillante. Pra duhet ketë, ela nuk kanë ndodhur akoma akti në këtë vend. Jemi akoma në inerci. Kështu që kur dëgjojmë që Meta dhe Berisha janë të rezikuar, po, potencialisht. Potencialisht. Për momentin, ok. E vetëmi që mund të rezikoj, e vetëmi është drejtësia. Drejtësia e cila duhet me pa. Është totalisht në duart e Edi Ramës, apo jo? Në të shumë të nësaj, po. Ke dyshime ti për këta? Jo, unë kam dyshime fare, se unë kam thëmë për para ymë dhe vitesh. Problemi është, duhet të konfirmoj këtë të jurikimit. E kishte seriozisht? Ja, sa ty do shkëm pas reklamave të Vla, Dumani nuk është timi. Ose Dumani merë përsi për të ngacmoj dikën nga këta të më dhejnë. Rama tani është del me duart të palakur.